Dikur modele, ja si duke Bora Zemani në pasarele. Bora Zemani duket se ka provuar çdo gjë në këtë jetë, madje ka qenë edhe në rolin e modeles. Së fundmi, po qarkullon një video e Borës në pasarele. Ajo duket shumë e vogël në moshë dhe e freskët pa asnjë ndërhyrje. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjithsesi mund të themi se ajo vazhdon të mbetet shumë simpatike dhe ka qenë që në kohë. Bora Zemani ka patur shumë profesione të ndryshme deri nga momenti i fundit ku ka vendosur të qëndroj moderatore. Thank you.